Parlamenti turk miraton legjislacionin për kontrollim të rrjeteve sociale. Parlamenti Turqis ka miratuar të mërkurën legjislacionin për regullim të rrjeteve sociale, si që janë Twitter dhe Facebook, duke detyruar këto të fundit të veprojnë në përputhje me kushtet e ashpra, apo në të kundërtën të gjobiten, apo t'ju kufizohet aktiviteti. Si pas legjislacionit, kompanitë më dha të rrjeteve sociale, Facebook dhe Twitter, duhet të kenë zyrat e tyre përfaqësuese në Turqi, për të trajtuar ankesat kundër përmbajtjes në këtë platformë. Dështimi i të emëruarit të një përfaqësuesi që duhet të jetë shtetas turk do të rezultoj me gjoba, ndalim të reklamimit dhe zvogëlim të aktivitetit, që më pas do të vështirëson të përdorimin e tyre. Legjislacioni i ri po ashtu u kërkon ofruesve të këtyre shërbimeve që të ruajnë të dhënat në Turqi, duke e bërë më të lehtë qasje në tonë nga prokurorët dhe autoritetet e tjera. Grupet për të drejtat e njeriu dhe ata për liri të shprejhjes kanë paralajmëruar se ky dokument do t'ju lejoj autoriteteve që të rrisin censurën online, prandaj u kanë bërthiri gjigantve teknologjik si kurse Google, që ta refuzojnë atë. Qeveria e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan ka thënë se kjo regulore është e nevojshme për luftim të krimit kibernetik dhe mbrojtjes së përdoruesve. Erdogan ka kërkuar ligjin duke u zotuar se do të kontrolloj rrjetet sociale dhe do të zhduk imoralitetin. Ligjvënësit opozitar kanë thënë se ky ligj do të zvogloj lirinë e shprehjes në një shtet ku mediat vetëse janë të kontrolluara nga qeveria dhe shumë gazetar janë në përburgje.